Mbrëma dhe mirë se erdhët, ne jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt. Ky është ditari informativ i orës 19 në vijim të cilit do të ndiqni. Valdrim Pietri, votuar si kryetari i Bashkisë së Shkodrës në 30 qershor, ka mohuar akuzat e Partisë Demokratike se ka qenë ndaluar në shtetin italian. Pietri i quan akuzat gjyq publik. Partia Demokratike nxjerr dokumentat e sistemit TIMS. Komisioni Jetimor Parlamentar fajsoni Ilir Metën për nxitjen e krimit me shfuqizimin e dekretit për 30 qershorin. Në bazë të akuzave janë statistikat e prokurorisë për krimet që kanë lidhje me zgjedhjet të krahasuara para dhe pas datës 10 qershor. Hajduti nuk ka shkuar me pushime, deklaron Lulzim Basha duke u referuar Edi Ramës. Kreu Demokrat sulmon qeverinë për kontratat koncesionare me partneritetin publik-privat. Këto janë vetëm disa nga informacionet që do të përcjellin përgjatë këtij edicioni, ndërkohë në vijim do të ndiqni. Zëvendës ministre e Brendshme Rovena Voda i cilëson të pavërteta të dhënat e publikuara nga mediat italiane se nga Shqipëria drejt Europës qarkullojnë 3 miliardë euro drogë në vit. Matteo Salvini kërkon zgjedhje të parakoshme në Itali. Dallimet me partnerët e koalicionit nuk mund të tejkalohen, tha lideri Lega Nord, duke ju referuar mosmarrëveshjeve me lëvizjen e 5 yjeve. Kryeministri Conte ka deklaruar se Salvini duhet të justifikojë në parlament kërkesën e tij. Mbrëma edhe një herë të gjithëve, këtë edicion e nisim me zhvillimet politike. Kryetari i ri i Bashkisë së Shkodrës, Valdrim Pietri, ka hedhur poshtë akuzat e Partisë Demokratike, sipas së cilës Pietri ishte ndalur dhe më pas dëbuar nga shteti italian. Këto akuza Pietri cilëson si një gjyq publik dhe shpreh gatishmërinë për bashkëpunim me prokurorinë e përgjithshme, e cila sa kaq ka nisur verifikimin e akuzave të demokratëve ndaj tij. Kryetari i ri i Bashkisë së Shkodrës, Valdrim Pietri, ka komentuar për herë të parë para mediave akuzat e ngritura nga Partia Demokratike ndaj tij se është ndaluar dhe dëbuar duke u shpallur person non grata nga Italia. Sipas Partisë Demokratike, ky ndalim e penalizon Pietrin referuar ligjit të dekriminalizimit dhe si i tillë nuk duhet të kandidonte për kryetar bashkie. Por vet Pietri ka mohuar këto akuza, duke u shprehur i gatshëm për të bashkëpunuar me prokurorinë e përgjithshme, e cila ka nisur verifikimet. Është vërtet që gjatë javës fundit kam qenë në qendër të sulmeve nga Partia Demokratike. Unë kam bërë një reagim timin ditën e nesërme të këtij lajmit, ku kam thënë që jam mësi i hapur patjetër për çdo verifikim të mundshëm. Tashmë gjëja është zyrtare, shkresa e subjektit të Partia Demokratike është në prokurorinë e përgjithshme dhe prokuria është vetëm institucion i ngarkuar nga ligji për të bërë verifikimet e kryera. Jam mësi i hapur për çdo lloj verifikimi patjetër. Ky është më shumë ngjan me një gjyq publik. Jo, nuk është e vërtetë, kam shkuar disa herë, po të shikohet TIMS-i është lehtësisht e verifikuar, prandaj dhe kam këtë lloj qetësie. Keni patur një problem në Itali në atë kohë? Jo, nuk kam patur kurrë, po, absolutisht po. Duke u shprehur i bindur se këto janë sulme politike, Pietri u shpreh se tashmë është i fokusuar të nisë sa më shpejt punën në shërbim të qytetarëve të Shkodrës. Reagon Partia Demokratike, akuzon Valdrim Pietrin se ka gënjur për faktin se ka lëvizur drejt Italisë në periudhën 2002-2010. Izmira Ulçinaku, ish deputete e Partisë Demokratike, ka publikuar disa dokumenta që sipas saj janë marrë nga sistemi TIMS dhe tregojnë se Valdrim Pietri nuk ka udhëtuar në drejtim të Italisë nga viti 2002 deri në 2010. Ulçinaku ka ngritur edhe disa pyetje lidhur me aktivitetin e Pietrit në Itali. Bashkia e Vaut të Dejës ka hapur dyert këtë të premte për kryetarin e ri të bashkisë, i dalë nga procesi 30 qershorit Mark Babani. Ndonse konstituimi i Këshillit Bashkiak dhe betimi i kryetarit të ri janë bërë në qendrën shëndetësore të Vaut të Dejës, pas kësaj procedure dera e bashkisë ka qenë e hapur nga ish kryetari Zef Hila i Partisë Demokratike. Rotacioni i drejtimit të kësaj bashkie është kryer pa probleme, në kontrast të plot kjo me rezistencën para zgjedhjeve të 30 qershorit.
Në ceremoninë e betimit të kryetarit të ri ishin të pranishëm zëvendës ministri i Brendshëm Lama Allari dhe deputeti Tom Doshi. 192 persona janë proceduar për vepra penale kundër zgjedhjeve që kur Ilir Meta anuloi me dekret 30 qershorin si datë zgjedhjesh. Këto shifra vinë në përgjigje të kërkesës së Komisionit Hetimor për shkarkimin e presidentit, por a e shkeli Ilir Meta kushtetutën? Opinionu është kërkuar dhe ekspertëve të Komisionit të Venecias, të cilët në Tiranë do të vinë në datën 9 shtator. Ndjeki materialin e Elona Gjylmit. Deputetët janë me pushime për nuk heqin dorë nga hetimi i Ilir Metës, ndërsa ashtu si presidenti dhe ata janë shpërndarë nëpër Shqipëri apo jashtë saj. Në adresë të Komisionit Hetimor për shkarkimin e kreut të shtetit, vjen shkresa me informacione që maxhoranca kërkon t'i përdorë për shkarkimin e tij nga detyra. Frymëzoi aktet e vandalizmit ndaj infrastrukturës zgjedhore, që nga djegjet kriminale të shkollave deri tek kryengritja groteske e bravave. Dhe për të argumentuar këto akte kriminale të përmendura nga kryeministri, Komisioni Hetimor është drejtuar për informacion Arta Markut dhe Ardi Veliut, dy titullarëve të prokurorisë përgjithshme dhe policisë së shtetit i kërkohet informacion në lidhje me trendin e krimeve zgjedhore, para dhe pasi presidenti të anullonte me dekret 30 qershorin. A dy CNN u njoh me korrespondencën mes këtyre tre institucioneve, sipas shkresës së firmosur nga Ardi Veliu, para se presidenti të dekretonte anullimin e zgjedhjeve, kishte vetëm 2 kallëzime për krime elektorale. Pas të 10 qershorit u proceduan 192 persona. Në total për periudhën 10 qershor 2019 në vazhdim janë gjithsej 32 kallëzime që lidhen me procesin zgjedhor, të referuara në prokurori, zbuluar 27 ose 84.37% e tyre. Në këto vepra penale janë proceduar 192 autor, nga të cilët 71 persona të arrestuar, 18 të ndaluar, 60 ndiqen në gjendje të lirë dhe 43 janë larguar dhe shpallur në kërkim policor. Në mungesë të Arta Markut, përgjigja nga Prokuroria e Përgjithshme u firmos nga Thomajano, 37 procedime në 14 rrethe për vepra penale që lidhen me zgjedhjet pas dekretit të Metës dhe vetëm 2 para tij, shkruhet në përgjigjen e prokurorisë. Aktualisht Komisioni Hetimor ka dërguar dhe marrë informacion që mendon se do ta ndihmojë për shkarkimin e Ilir Metës, edhe nga Qendra e Botimeve Zyrtare, Autoriteti i Mediave Audiovizive, KQZ-ja dhe Kolegji Zgjedhor. Ndërkohë, në 9 shtator, ekspertët e Komisionit Venecias vinë të takojnë palët para se të japin një opinion mbi ligjshmërinë e dekreteve të presidentit Ilir Meta. Elona Gjylmin, ne kemi në komunikim të drejt për drejt me studion për na dhënë detajet të tjera mbi këto zhvillime. Atëherë, Elona, Prokuroria e Përgjithshme dhe Policia e Shtetit flasin për një shifër prej 192 personash të proceduar për krime zgjedhore dhe kjo që kur Ilir Meta anuloi me dekret 30 qershorin. Për çfarë lloj krimesh bëhet fjalë? Pra çfarë shkeljesh, çfarë veprash penale? Në fakt, Vjol, në shkresën e tyre janë ndarë në dy pjesë shkresat e prokurorisë dhe policisë, pjesa para dekretit të Ilir Metës në 10 qershor dhe pjesa pas, ku përfshihet edhe zhvillimet në muajin korrik dhe fillim gusht. Konkretisht bëhet fjalë për veprat penale të kundërshtimin e punonjësve të policisë së rendit, prishja e qetësisë publike, kanosja apo dhunimi i pjesëmarrësve në zgjedhje, pengimi i zgjedhësve, pengimi i subjekteve zgjedhore, dëmtimi me dashje i materialeve zgjedhore, kanosja e kandidatëve, prishja e qetësisë publike, pengimi i qarkullimit mjeteve transportit dhe shkelja e fshehësisë së votimit. Janë këto disa nga veprat penale që, siç thash, parashikojnë edhe turbullirat që ndodhen në momentet e konstituimit të këshilleve bashkiak gjatë muajit korrik edhe gjatë fillim gushtit. Mirë, ndërkohë përballë kësaj situate, Elona, kur maxhoranca vijon punën pra Komisioni Hetimor për shkarkimin e presidentit Meta, si reagon ky i fundit? Kjo ka qenë një javë e ngjeshur për presidentin Meta, i cili ka dekretuar vetëm 2 nga ligjet që maxhoranca miratojnë në seancën e fundit të plenare në 18 korrik. Pjesa tjetër janë kthyer mbrapsht, konkretisht ligji për koncesionet, kodi penal, të cilin e quajtej në kundërshtim me kushtetutën, ndërsa ligjin me koncesionet sikur favorizonte individ caktuar të lidhur me qeverinë dhe në këtë kuadër ktheu mbrapsht 2 kontratat, 2 marrëveshjet koncesionare për rrugën Balltren Milot dhe rrugën e Llogaras. Janë të paktën këto janë
ligjet dhe marrëveshjet e miratuara në seancën e fundit që u kthyen vetëm gjatë kësaj jave, por historia e presidentit me kthim mbrapsht ligjesh ndaj maxhorancës ka qenë e gjatë. Presidenti Meta ka një listë të gjatë projekt ligjesh dhe nismash që maxhoranca për t'ju kundërpërgjigjur dhëm për dhëmb i ka miratuar të pandryshuara. Megjithatë, unë juftoj të ndiqni kronikën me detaje se cila ka qenë marrëdhënia e Ilir Metës nëpërmjet kësaj lufte dekretesh me maxhorancën. Që prej divorcit politik me Partinë Socialiste dhe me marrjen e detyrës së presidentit të Republikës, Ilir Meta nuk i ka kursyer maxhorancës dhimbjet e shpeshta të kokës. Vetëm nga legjislatura që u mbyll më 18 korrik, kreu i shtetit i ka kthyer parlamentit mbi 20 ligje. Duket se lufta e ftohtë e dekreteve është intensifikuar së tepërmi. Pika më e nxehtë e përplasjeve për dekretet përkoi me 30 qershorin, që u anullua nga presidenti duke zëvendësuar me 13 tetorin. Ndërsa vetëm në javën e parë të gushtit janë kthyer 4 ligje. Më i fundit, por jo i fundit me shumë gjasa, është ai për PPP-n e rrugës Orikum Dukat, miratuar në seancën e fundit parlamentare. Presidenti është kujdesur gjithmonë që bashkë me kthimin e ligjit të japë edhe sqarimin përkatës juridik. Në shumicën e herëve, sipas këshilltarëve të tij juridik, maxhoranca ka hartuar e miratuar ligje që bien ndesh me interesat e qytetarëve. Por gjithsesi, statistikat flasin për një tjetër rezultat në fund të lojës së ping-pongut me dekretet. Maxhoranca me forcën e kartonit i ka rrëzuar ato në parlament. Edhe në shtator, duket se puna e ligjvënësve, në vend se të nisë me projekt ligje të reja, do të ketë një agjendë të mbartur nga dekretet e pafirmosura të presidentit, në proces shkarkimi po nga socialistët. Ishim me Elona Gjylmin, të falenderoj për informacionin. E sekundër e tham, pas rrugës Milot Baldren, presidenti Meta ka rikthyer në kuvend kontratën koncesionare për rrugën Porti i Jahteve, Orikum, Dukat, me argumentin se është jo transparente dhe rrezikon buxhetin e shtetit. Ndryshimet ligjore të kontratave koncesionare janë kthyer në një objekt debati jo vetëm në radhët e politikanëve dhe ekspertëve, por së fundmi edhe nga vetë kreu i shtetit. Presidenti Ilir Meta ka kthyer pak ditë më parë për rishqyrtim në kuvend ligjit për partneritetin publik-privat, duke cilësuar atë të vonuar dhe me pasoja të rënda për buxhetin e shtetit. Ai ka kërkuar një rishqyrtim të 2 prej neneve të këtij drafti, përkatësisht nenin 17 dhe 18, duke argumentuar se krijojnë hapësirë për të prodhuar sërish pasoja negative. Por me sa duket, kreu i shtetit nuk është mjaftuar me kaq, pasi ka vendosur të kthejë në kuvend edhe ligjin për 2 kontratat koncesionare, atë për rrugën Milot Baldren si dhe Orikum Dukat, 2 nga projektet më të debatuara për shkak të kostove të larta të tyre. Ky është pikërisht edhe një ndër argumentat që Meta rendit për kthimin e tyre për rishqyrtim, teksa cilëson si mjaft shqetësuese mungesën e një vlerësimi ekonomik të tyre, duke shtuar se kjo rrezikon financat e shtetit. Mungesa e transparencës së këtyre kontratave si dhe ajo një studimi të plot të fizibilitetit për 2 projektet janë edhe 2 prej arsyeve që kanë shtyrë presidentin të mos dekretoj këto 2 projekte infrastrukturore mjaft të rëndësishme. Lulzim Basha i ka numëruar Edi Ramës milionat që sipas tij kryeministri po i shtje në dorë me koncesionet korruptive. Përballë gazetarëve, Basha la të kuptohej se për zgjidhjen e krizës politike, kreu i demokratëve kërkon pazare në tavolinë dhe jo dialog demokratik. Hajduti nuk ka shkuar me pushime. Edhe pse socialistët e kanë akuzuar se nuk ka marrëdhënie të mira me shifrat, Lulzim Basha nuk i ndahet këtyre të fundit. Metoda është ajo e fryrjes së kostove publike dhe marrjen mbrapsht nga klienti, nga oligarku, parat mbi koston, pra pjesën e fryrë. Në anglisht quhet kickback. Kryedemokrati tha se milionat që merr nga koncesionet, Rama nuk do të arriti shijoj dot. Drejtësia po i pret paralajmëroi kreu i Selis Blu, ndërsa foli për 3 padi në shtator ndaj përgjegjësve të përfshirë në këto kontrata. Nuk jeni duke bler as mirëqenie dhe as luks, por jeni duke bler burgun dhe konfiskimin. Teksa pret ndërkombëtare që do të zbarkojnë në Tiranë, mos zgjidhjen e krizës, Basha ja faturon Ramës. Vizita do të ketë shumë, jo vetëm shtator, do të ketë dhe ngushtë vizitat të faktorit ndërkombëtar, por siç u thash, deri më sot pengesa e vetme për ta zgjidhur këtë krizë të thellë politike është refuzimi i Edi Ramës. Pra jo përmes pazarit, kërkon pazar
dhe jo zgjidhje përmes normave dhe parimeve europiane, kur një qeveri Por Basha një gjë e ka të qartë, zgjidhjen e tij, këmbgul për zgjedhje të parakohshme. Ju njihni dekretin e presidentit, por nga ana tjetër nuk merrni pjesë në zgjedhje. Me zgjedhje të lira dhe të ndershme, me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën, zgjedhje të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore. Ose përndryshe vendi do të futet në një cikël jashtëzakonisht rrezikshëm me precedentin që ka vendosur Edi Rama, nëse shkon dhe futet në bashkinë që nuk e ka fituar sepse s'ka pasur zgjedhje. Kjo është e vërtetë. Lulzim Basha hodhi poshtë zërat se opozita është përçar me regjistrimin e vetëm disa aleatëve për zgjedhjet e 13 tetorit. E gjithë kjo la të kuptohej ai, ishte një strategji e rakorduar për të treguar kapjen e institucioneve nga qeveria. Dhe një rakordim i plot mbrëmjen para se të hidheshin këto hapa në këtë seli. Në një intervistë dhënë për Euronews, kryeministri Rama ka deklaruar se çelja më parë e negociatave për Maqedoninë e Veriut do të ishte mjaft e dëmshme për rajonin e Ballkanit. I pyetur nëse do të jepte dorëheqje në kuadër të integrimit, kreu i qeverisë ka deklaruar se ai nuk do të jetë në detyrë kur Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian. Gazetari i Euronews e pati paralajmëruar pak ditë më parë se intervista me kryeministrin shqiptar me pantallona të shkurtra dhe këmbë zbathur nuk ishte e ngjashme me të tjerat e formatit politik që ishte mësuar. Por megjithatë Edi Rama gjatë kësaj interviste nuk nguron të përcjell paralajmërimin e tij për Bashkimin Evropian nëse ndahen negociatat e anëtarësimit nga ato të Maqedonisë së Veriut. This would be not strategic. This would be not do të ishte shumë e dëmshme për rajonin dhe në të njëjtën kohë do të ishte e padrejtë. Po Maqedonia bëri progres dhe meriton të vlerësohet sepse e meriton. Por pyetja është, a na duhen konflikt për të vlerësuar për atë që bën? A është një plan i qëndrueshëm për Europën për ta mbajtur këtë organ të trupit duke u zvarritur me trupin, por jo të integruar në trup, të ketë një lloj zone gri brenda vetes ku aktorët e tjerë, agjendat e tjera mund të mbizotrojnë e për shkak të çrregullimeve dhe zhgënjimeve? Nga rezidenca qeveritare në Dhërmi, gazetari i përmend kryeministrin pushtetin e madh që zotëron dhe e pyet nëse do të ishte i gatshëm të hiqte dorë prej tij në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian. Por për kryeministrin, data është e largët. The way towards membership is a long way. Rruga të anëtarësimi është e gjatë. Dyshoj se do jem atje kur të firmoset anëtarësimi. E kam ëndër, por dyshoj se do jem atje. Signed the membership, although I would, dream of it, but I would doubt I would be there. Për zëvendës ministren e brendshme Rovena Voda janë të pavërteta të dhënat e publikuara nga media italiane se 1/3 e territorit të Shqipërisë mbillet me kanabis. Sipas saj, niveli i trafikut të narkotikëve në Shqipëri nuk mund që të krahasohet me trafikun që kryhet në portet e Spanjës, të Britanisë apo të Turqisë. Akuzat e fundit të prokurorëve italian të transmetuara në një dokumentar të televizionit italian Rai 3 mbi kanabizimin e 1/3 së vendit, fuqizimin e klaneve shqiptare në trafikimin ndërkombëtar të drogave të forta nga Amerika Latine drejt Europës dhe korrupsionin në nivele të larta të politikës në vend, janë cilësuar si të pabazuara nga zëvendës ministre e brendshme Rovena Voda. Sipas saj, situata në Shqipëri është krejt ndryshe nga sa e pasqyrojnë mediat e huaja. Unë duhet të them me përgjegjësi të plot që historia e kanabisit është një histori e shkuar për Shqipërinë. Absolutisht. Ky është një lajm i mediave. Ky nuk është një lajm zyrtar. Rekomandimet e fundit madje në progres raportin të Komisionit Evropian kanë qenë shumë pozitive, pra prandaj ti them, tu referohemi institucioneve zyrtare dhe jo mediave, me gjithë respektin e madh që kam edhe për mediat. Ajo tha se mbi Shqipërinë po hidhet balte pa merituar, duke theksuar se klanet mafioze shqiptare nuk mund të krahasohen me nivelin e trafikut në disa nga portet kryesore të Europës. Në raportet që ne kemi, pra në komunikimet që ne kemi me agjencit lizbatuese të huaja, nuk më rezulton që kjo gjë të jetë e vërtet. Ç'mund të themi për Turqinë, ç'mund të themi për portet e Spanjës, apo të Francës, apo ç'mund të themi për portet e Britanisë. Më vjen shumë keq që ndaj një vendi të vogël si Shqipëria, e cila në fakt po bën përpjekje të mëdha për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian, shpeshherë ndoshta hidhet edhe balte pa merituar edhe mbi policinë e shtetit, e cila Deklaratat e zëvendës ministres u bën gjatë inaugurimit të zyrës së re aleat në Vlorë për aplikimin e dokumenteve të identifikimit.
Monedha e përbashkët europiane vion të zhvlerësohet në tregun e brendshëm valutor, pavarësisht të luhatjeve të valutës. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, e cilëson si të panevojshme një ndërhyrje nga ana e Bankës së Shqipërisë për stabilizimin e euros, duke argumentuar se dobësimi ka ardhur si rezultat i faktorëve sezonal. Nuk ka të ndalur rënja e euros. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, monedha e përbashkët europiane ka zbritur në kuotën e 121.1 lekëve, duke humbur rreth 4 lekë që prej fillimit të vitit. Prishja e balancës kërkesë-ofertë, prurjet e larta në valutë si dhe dërgesat e emigrantëve evidentohen edhe si faktorët kryesorë që po ndikojnë në zhvlerësimin e euros. Tash ka pak më vlerën, në kuptimin e fjalën, shoh se është çik më i vlerësuar. Ndërsa jemi me lekë, na intereson kjo pjesë, po ai që është me euro e ndjes shumë të peshë. Tash se përdor më mirë përdor lekun sa euro. Unë e përdor dhe sigurisht që nuk jam i kënaqur, sepse ka rënë. Remitancat janë gjithmonë të vogla dhe nuk ka çfarë të kursesh në të tilla raste. Por me gjithë luhatjet që ka pësuar monedha europiane që prej fillimit të vitit, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, e ka cilësuar situatën normale dhe ndërhyrjen e Bankës Qendrore të panevojshme. Sjellja e kursit këmbimit përveç mbi çmimit të fortë të monedhës kombëtare ka qenë e rregullt, nuk kemi çrregullime, pra ka një sjellje normale. Sigurisht ne do të ndërhynim në rast se do të kishim një cënim të objektivit ton të inflacionit, por nuk jemi akoma në këto parametra, po monitorojmë tregun. Ekspertët vlerësojnë se mbi çmimi i valutës europiane i atribuohet faktorëve sezonal dhe stabilizimi i monedhës në treg pritet të nisë me mbylljen e sezonit turistik. Do të vijmë informacionet nga bota. Matteo Salvini kërkon në mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në Itali. Dallimet me partnerët e koalicionit nuk mund të tejkalohen, ka deklaruar lideri i Lega Nord, duke ju referuar krizës me lëvizjen me pesye. Por kryeministri Giuseppe Conte tha se Salvini duhet të justifikojë në parlament kërkesën për zgjedhje të parakohshme. Non spetta evidentemente al ministro dell'interno. Nuk i takon ministrit të brendshëm të vendosë kornizën kohore për një krizë politike. Al ministro dell'interno decidere. Por si minister i brendshëm, senator dhe lider i Lega Nord, ai mund t'i shpjegojë vendit dhe të justifikojë para votuesve përse kërkon të ndërpresë në mënyrë të papritur funksionimin e kësaj qeverie. Le ragioni che lo inducono a interrompere anticipatamente, bruscamente, l'azione del governo. Temperaturat e larta në nivele rekord kanë rritur me 15% numrin e vdekjeve në Holand, duke u marrë jetën 400 personave më tepër se një javë normale vere. I nxehti rekord që përfshiu Europën në fund të muajit korrik besohet të ketë kushtuar jetën qindra personave në Holand, sipas Institutit Kombëtar të Statistikave CBS. Në total 2964 vetë vdiqën në Holand në javën e nisur nga 22 korriku, 400 më shumë se sa mesatarja në një javë normale vere. Temperaturat të paprecedenta përfshin kontinentin e vjetër muajin që lan pas, dhe për herë të parë në Holand termometri i kaloi 40 gradët në 25 korrik. Bilanci i vdekjeve në vend gjatë javës në fjalë është i krahasueshëm me atë që u regjistrua gjatë dy valve të nxehtit në vitin 2006, që ishin edhe më të gjatat në histori. Shumica e viktimave ishin të moshuar, ndërsa rastet më të shumta u shënuan në lindje të vendit, ku temperaturat ishin më të larta dhe zgjatën më shumë. Vala e të nxehtit ishte e dyta që goditi Europën në një muaj, dhe specialistët e klimës paralajmërojnë se fenomenet të tilla mund të bëhen më të zakonshme për shkak të ngrohjes së planetit nga emetimet e gazrave me efekt serë. Mbi 2 milion pelegrinë janë mbledhur në qytetin e shenjtë të Mekës në Arabinë Saudite për pelegrinazhin e haxhit, i cili i çon besimtarët përgjatë një itinerari të ndjekur nga profeti Muhammed rreth 1400 vite më parë. Për herë të parë gjatë haxhit është vënë në dispozicion shërbimi i trenëve të shpejtësisë së lartë, të cilët lidhin Mekën me Medinën. Shërbimi i hekurudhor është prezantuar pas haxhit të 2018-s, kur 2.37 milion musliman kanë udhëtuar në Mekë. Pelegrinazhi nis të premten dhe zgjat 5 ditë, ai konsiderohet si një prej 5 shtyllave të Islamit dhe çdo muslimani i kërkohet që të kryejë të paktën një herë në jetë, nëse mund ta përballojë fizikisht dhe financiarisht.
300 emigrantë të arrestuar në një operacion masiv në Mississippi të Shteteve të Bashkuara janë lënë të lirë, por do të kontrollohen me anë të byzylykëve elektronik. Vendimi ka ardhur pas polemikave që ka shkaktuar ndarja e fëmijëve nga prindrit emigrantë të arrestuar. Zyrtarët amerikanë të emigracionit kanë liruar përkohësisht dhe me detyrim paraqitje rreth 300 persona që u arrestuan në një operacion masiv në Mississippi gjatë të mërkurës. Megjithatë, ata do të mbahen nën kontroll me byzylyk elektronik. Këto ndalime ngjallën dënimin e demokratëve, ndërsa dolën histori se fëmijët ishin ndarë nga prindërit e tyre. Unë kuptoj ligjin dhe si funksionon gjithçka dhe se duhet kemi një sistem, por të gjithë duhet marrin parasysh të kenë në vëmendje fëmijët. Ai pyet për babin se ku është dhe unë i tregoj që nuk është këtu. I thash se arrestuan dhe ai fillon të qaj pasi ka nevojë për të. Zyrtarët amerikanë u përgjigjen ndaj këtyre polemikave, duke thënë se kanë ndërmarrë hapet e nevojshëm për të siguruar që fëmijët të merrnin përkujdesjen e duhur. Agjencia për doganat dhe emigracionin bëri me dije se ndaloi fillimisht 680 emigrant pa dokumenta në disa fabrika të Mississippit dhe i transportoi ata me autobus për në qendrat e ndalimit. Presidenti Donald Trump nisi një fushatar për anti-emigracion në qershor të këtij viti, duke thënë se miliona persona ilegal duhet të largohen nga Shtetet e Bashkuara. Kanë kaluar 22 vjetë, megjithatë Roberto Carlos nuk e ka haruar ekzekutimin e goditjes së dënimit më të famshme në botë, e cila u kthye në një objekt studimi shkencor. Në ndeshjen ndaj Francës, bota u mahnit nga trajektoria e paimagjinueshme e topit të goditur nga mbrojtësi brazilian. Roberto Carlos është larguar nga futbolli prej vitesh, por vijon që të dhuroj spektakël në fushat e vogla të futbollit. Tani në moshën 46 vjeçare ka përsëritur magjinë e vitit 97 dhe videon e ka publikuar në adresën e tij zyrtare në Instagram. Shkallët spanjolle të Piazza di Spagna në Rom tani mund të shijohen vetëm nga larg. Ulja në tonë nuk është më e lejuar dhe cili do që do tentojë të shkelë rregullin do të gjobitet me 250 euro. Ulja në shkallët e famshme spanjolle të Romës ka qenë një prej atraksioneve të shumta që ofron qyteti i përjetshëm, por tani e tutje kjo nuk do të jetë më e lejuar. Qyteti implementoi masën këtë javë për mbrojtjen e relikeve kulturore dhe efektivët ka nisur të patrullojnë zonën, duke larguar nga shkallët cilin do që tenton të ulet. Shkelësit e urdhrit rrezikojnë një gjop prej 250 eurosh, e cila mund të shkojë deri në 400 nëse shkallët ndoten apo dëmtohen. Vizitorët nuk lejohen të ulën në shkallë. Edhe ngrënia në to ose shkaravitja e tyre është ndaluar, ashtu si shitja e objekteve pa leje. Jemi këtu për t'i bindur njerëzit të ndjekin rregullat. Të ndërtuara në vitin 1725, shkallët spanjolle janë pjesë të famshme Piazza di Spagna në Rom. Vendi piktoresk i është vizitor të panumërt me karakteristikat e tij të veçanta. Shkallët janë përfshirë edhe në disa filma klasik, si komedia romantike e pushime romane. Vizitorët e kanë pritur në mënyra të ndryshme rregullin e ri. Shkallët spanjolle janë një vend i rëndësishëm për banorët dhe turistët për të takuar dhe biseduar. Masa mund të jetë e papërshtatshme për disa njerëz, veçanërisht për të moshuarit. Megjithatë është gjëja e duhur për t'u bërë për ruajtjen e Romës së bukur. Gjithashtu Venecia prezantoi një seri ligjesh për kontrollin e numrit të turistëve dhe rregullimin e sjelljes së tyre, të tilla si vendosja e taksave dhe ndalimi i konsumit të ushqimeve dhe pijeve në vendet piktoreske. Ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni dhe një herë ju kujtojmë se cilat kanë qenë zhvillimet kryesore. Valdrim Pietri, votuar si kryetari i Bashkisë Shkodër në 30 qershor, mohon akuzat e demokratëve se ka qenë ndaluar në Itali. Pietri i quan akuzat gjyq publik. Partia Demokratike nxjerr dokumentat e sistemit TIMS. Komisioni hetimor parlamentar fajsoni Ilir Metën për nxitjen e krimit me shfuqizimin e dekretit për 30 qershorin. Në bazë të akuzave janë statistikat e prokurorisë për krime të cilat kanë lidhje me zgjedhjet të krahasuara para dhe pas datës së 10 qershorit.
Sulm qeverisë për kontratat koncesionare me partneritet publik-privat edhe nga kryetari i opozitës Basha, Hajduti nuk ka shkuar me pushime, tha ai, duke ju referuar Edi Ramës. Zëvendësministria e Brendshme Rovena Voda i cilëson të pavërteta të dhënat e publikuara nga mediat italiane se nga Shqipëria drejt Europës qarkullojnë 3 miliardë euro drogë në vit. Matteo Salvini kërkon zgjedhje të parakoshme, dallimet me partnerët në koalicionit nuk mund të tejkalohen, tha lideri i Lega Nord, duke ju referuar marrëdhënieve me lëvizjen 5 yjet. Kryeministri Conte deklaroi se Salvini duhet të justifikojë kërkesën e tij. A2CNN.com është faqja jonë e internetit ku mund të merrni të tjera informacione. Kemi ardhur në fund dhe bashkë do të ndahemi këtu. Faleminderit dhe natë e mirë.